Që prej orëve të para të mëngjesit, 20 urdhër arresti po ekzekutohen në Lezhë me kërkesë të prokurorisë së posaçme. Bëhet fjalë për 20 urdhër arresti të cilët janë miratuar edhe nga gjykata e posaçme, e cila ka saktuar edhe masat e sigurisë lidhur me një grup të strukturuar kriminal në kultivimin e kanabisit në territorin e qarkut Lezhë. Sipas informacioneve, në këtë grup kanë qenë të përfshirë edhe efektiv policie të cilët kanë shpërdoruar detyrën duke lejuar kultivimin e kanabisit, por prokuroria e posaçme ende nuk ka dhënë një version zyrtar mbi këtë operacion. Sipas një raporti të fundit të shërbimit për çështjet e brendshme dhe ankesave, janë rreth 20 procedime penale që pundiqen aktualisht me prokurorinë e posaçme, sa i takon efektivëve të policisë të përfshirë në kultivimin e kanabisit, por edhe në vepra të tjera penale. Në orët në vazhdim, prokuroria e posaçme ka bërë me dije zyrtarisë do të jap edhe detajet e tjera lidhur me këtë grup kriminal sa i takon kultivimit të kanabisit, por edhe rolin e efektive të policisë të përfshirë, të cilët kanë konsumuar vepra penale sa i takon shpërdorimit të detyrës.